Të nderuar shikues të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje edhe një herë nga emisioni juaj dhe joni Argument, i cili vihet çdo të martë në ekranet tona televizive nga ora 20:30 minuta, pra emisioni rregull ku trajtohen sigurisht aktualitetet politike këtu në vend. Sidomos kjo javë ka qenë jashtëzakonisht me tema interesante, sigurisht këtu ka ndikuar edhe i ashtuquajtur grupi i zjarrit, i cili funksionon brenda Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili kishte disa tentativa me liderin e kësaj partie, zotrin Ali Ahmeti, për të gjetë një rrugdalje ose një zgjidhje më mirë ta themi, dhe ai takim sapo ka përfunduar, do thotë diçka më tepër se një orë ka përfunduar, dhe sigurisht do të kemi mundësi bashkë me panelistët e mi të shtjellojmë këto ide dhe mundësi, do thotë, se cilat kanë qenë deri te një rrugdalje më e mirë, edhe pse fillimisht ato pas një takimit i cili zgjati më shumë se 3 orë dolën bashkarisht duke thënë se ai zjarr disi është shuajtur. Sigurisht se nuk do të lëm paprekur edhe rolin e opozitës shqiptare këtu në vend, do thotë sidomos të vlen të theksohet largimi i Aleancës për Shqiptarët nga qeverisja, do thotë bashkëqeverisja në qytetin e Shkupit, dhe sigurisht do të prekim sipërfaqësisht edhe zgjedhjet parlamentare në Bullgari, do thotë një erëndësie të veçantë sidomos për Maqedoninë, kur dim për shkak se Maqedonia dhe Bullgaria disi kanë ato rolin sidomos në rrugën eurointegruese e kanë disi të përbashkët. Nuk do të lëm paprekë edhe takimin e sapo përfunduar në mes kryeministrit Dimitar Kovacevski dhe liderit VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski për të gjetur një rrugdalje dhe për të shtjelluar idet mundësi dhe më të mira se cilat energjente do thotë do të jenë më të mira për vendin për ta kaluar dimrin këtu në vend. Për të bashkëbiseduar në të gjitha këto tema të cilat pak më parë i shtjellova, kam të ftuar profesorin universitar zotrin Ilir Luma. Zotri Luma, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit. Për ftesën. Në anën time të majtë kam analistin politik zotrin Ismet Ramadani. Zotri Ramadani, kënaqësi që ju kam në studio. Mirëmbrëma, miqësh. Në anën time të djallë, se sigurisht kam edhe profesorin tjetër universitar, zotri Isak Sherifi. Zotri Sherifi, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit, ftesën. Vetëm një korrigim, profesor universitar nuk jam mjek, tani i pensionuar, përndryshe. Okej, zotri Luma, faleminderit shumë. Zotri Luma, po fillojmë pikrisht për juve, duke shtjelluar sigurisht temën e parë, atë e të cilën e përmendëm rreth grupit të zjarrit. Ishte një iniciativë, një tentativë, ta quajmë ashtu, e grupit të zjarrit, i cili tentoi disi të gjenë një rrugdalje me këto takime të një pasnjëshme me liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotrin Ali Ahmeti. Si pa tentativat e këti grupi? Shtu, problemin cilin nxitën disa nga Bashkimi Demokratik për Integrim, cilve u printe zoti Mexhiti, zoti Bexheti dhe zoti Musa Xhaferi, nga kënd vështrimi global për rjedhat e përgjithshme politike në Maqedoni, si pas mendimit tim, nuk paraqesin ndonjë tronditje të them të madhe, por nga kënd vështrimi i funksionimit të partisë përfaqësuese në qeverin e Maqedonisë në tërsi, pra të BDI-së, me siguri ka shkaktuar detronizimet e vogla në suazët partisë, dhe unë këtë dukuri, të them ashtu, këtë ngjarje në suaza partisë në relacion të 2-3 përfaqësuesve, gjithsesi edhe pjesë e udhëheqësisë më të lartë të BDI-së, shoh si një tentim ndoshta për të dhënë një impuls vetë partisë që disi po qëse deri atëherë s'ka pas një formë të funksionimit në suazët partisë që si që të thiren ata të grupit të zjarit se gjatë ko partia nuk është takuar, nuk janë zgjedhë si mbas tyre organet e kështu me radhë, janë do më thënë çështje që në një institucion demokratik ku përmbrenda partisë funksionon vetë demokracia, gjithsesi unë kisha për të thënë edhe ndoshta është diçka që duhet edhe të, si të them, të përshëndetet. Në veçanti është për të përshëndet vetë qasja e kreut, liderit të kësaj partie ka shi problemit,
i cili ishte shumë i hapur në këtë drejtim, konform informatave që kanë arrit në opinion dhe tekune, pra ai me veprimin e tij të hapur, konstruktiv, dha një mundësi që përmbrenda partisë të zhvillohet debati demokratik, dhe unë kujtoj se në fund do të fitoje BDI-ja dhe të gjithë strukturat mbrenda, qofshin ato udhëheqëse, qofshin antarësia më e gjerë, po edhe vetë komoditeti i funksionimit të funksionarëve të BDI-s në suazat qeverisë do të jetë gjithnjë më i madh, dhe në këtë drejtim nuk kam informata çka është biseduar. Tani sa sapo do të kemi mundësi ta ndëgjojmë kronikën dhe gjithsesi do të në bazë të asaj ndoshta do të japim edhe në një mendim. Me një fjalë ta përmbylli mendimin tim, se di nga doli grupi i zjarrit si u pagzua kështu ky grup, po sido që të jetë i të pakënaqshorve atë. Unë mendoj ndoshta do të jetë do një zjarr që do ta ngrohe pak BDI-n karshi klimës që afrohet dimri. Kështu që në funksion të asaj do të japë kontribut edhe zgjidhjes së problemit të energjisë. Po, do të japim fjalë edhe zotri Ramadanit dhe zotri Sherifit, më pas ta ndëgjojmë edhe deklaratën e liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotri Ramadani, shkurtimisht si e patë tentativën e këtij grupi të pakënaqshërve, ta quajmë, mos ta quajmë të zjarrit. Si e pat këtë tentativë? Ishte tentative duhur që në ato kuluaret partijake ashtu të bisedohet? Ishte tentative cilave që më është provu një herë apo? Nëse më lejohet pa qëllim të keq një ironi kështu ta bëj. Si duket ky grup ishte përmall për liderin e tyre dhe u çmallën dy herë që u takuan. Po duhet kuptuar që nëse duham të jemi kështu serioz, edhe më tutje dëshmohet se zoti Ali Ahmeti është lideri pa kontestueshëm në BDI, dhe ndoshta është koha për të kriju edhe struktura të strukturë të partisit. Ndoshta opozitë brenda partisë. Pas njëshit, let vit, dyshit, treshit, katërshit, kështu. Interesant pak ne nuk e kemi për cilë sa duhet, po të ne kuptuam se në Bashkimin Demokratik për Integrim nuk paska pas kryesi, në thënë organ ekzekutiv që më lidhet më shpesh, bje vendime, po e shqyrton edhe të ke fundit edhe punën e ekzekutivit, ministrave, kështu me radhë. Dhe kjo që sot ndodhi, mjafton që u arrit që me duket ashtu me 15 këshin caktuar, pra që të del një kryesi qendrore nga këshili qendrora, kuvent qendrore, këshili përgjithshëm, edhe sigurisht se ato organet që duhet reagojnë shpejt pra të partisë politike në një dinamik, kuptohet bashkë me liderin e tyre, sigurisht do të përcjellin, do të analizojnë edhe punën e ekzekutivit më mirë, më drejt dhe në bazë të argumenteve atëherë mund të konkludohet pra cili nga ministrat e ka pas performancën më të mirë. Më të mirë dhe krejtë... Mirë po e rëndësishme është që debati është këthyrë, tani më brenda strukturës të BDI-s. Po unë mendoj se... Po bërë për asysh se gjithë një është dhënë autorizimi për Ali Ahmetit si lider të vendosë qoftë për grupin e ministrave apo për gjëra tjera, me gjitha te që ekziston një grup që ka dash që me gjitha te të takohen dhe në mënirë pak më dinamike të debatojnë për kretat e që ndodhë, jo vetëm në parti, por edhe marë parasyshe dhe të gjitha ato që ndodhin në Maqedoninë e Veriut si shtetë, sepse me gjitha te kemi një dinamik për të cilën dhe në të cilën Bashkimi Demokratik për Integrim ka një rol shumë të rëndësishëm, me vetë faktin se është
e pozicionuar aq mirë dhe aq fort në kuadrë të sistemit, pra qeverisë, parlamentit, institucioneve tjera, që nuk duhet të ndalet në vetë knashësi se janë pozicionuar mirë, sepse vetë pozicionimi i mirë, pra, edhe në aspektin vertikal edhe horizontal, e banë partijë shumë përgjegjëse, sidomos kur janë në pyetje pra çështjet shqiptare dhe çështjet. Do të dalim sigurisht te përgjegjësia dhe te performanca e çdo ministri të veç e zotri Sherifi, si e pat ju shkurtimisht këtë performancë dhe të ndëgjojmë pastaj edhe deklaratën e grupit. Po, kjo është faza e dytë që paraqitet grupi zjarit, ishte faza e parë, po faza e dytë pak reflektim më tepër në opinion edhe tek antarësia e tyne. Realisht ta marrim tani më BDI është 20 vjet parti politike në Maqedoni, si duket organet nuk kanë funksionu asë sa duhet, për shkak se vërtetësia mos funksionimit të organeve të rafshit, veçanërisht të rafshit organizativ, të zyrtarëve të pushtetit lokal, të zyrtarëve të pushtetit qendror, i gjithë epilogu i funksionimit në brendshëm ne me dëshmitarë dhe të zgjedhjeve të fundit, ku Bashkimi Demokratik për Integrim edhe në Gostivar i humbi zgjedhjet lokale, i humbi edhe në Tetov, si duket nuk pat në reflektim zyrtart e Bashkimit Demokratik për Integrim, qoftë eshalonit parë, eshalonit dytë, eshalonit tretë. Kjo është një nxitje për rikonfigurim të mbrendshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dikush të shkarkohet nga përgjegjësia e tepërt që e ka, të emërohet vetëm me një pozicion dhe mendoj që mbledhja e këshillit përgjithshëm me 15 tetor që sot është proklamu, mendoj që Bashkimi Demokratik për Integrim duhet gradualisht të kërkon përgjegjësi veçanërisht për zyrtarët që vinë nga Tetova, nga Kostivari dhe nga pjesa dërmuese, të cilët këto 20 vite i kanë pas benefite skajshme në suazat Bashkimit Demokratik për Integrim, ndërsa reflektimi në opinion është i zbet. Unë lirish më flasë prej Tetove që vi, reflektimi shumë i mangët, i dobet, ka qenë nësajet të procesit zgjedhor që unë bajtëm zgjedhet në komunë Tetovës të vetë zyrtarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Edhe kjo vjen si rezultat këtë, edhe vetë Zotja Meti nuk e ka marrë si janë mitësi mbrendshme, edhe është shumë mirë që në suazat subjektit mrenda për mrenda, më 15 tetor, do debaton, unë mendoj që pika e parë, para se të kërkohet, shkarkohet një zaven së kryeministër, unë mendoj që BDI-a ka nevoj rrist strukturim të mbrendshëm, nga nivelli lokal deri tek nivelli qendror. Në opinion, janë shterë ma gjasat se ata të vjetrit mund të rikthejnë në skenë të rritë në fushveprimin politikë. Po, regjia, nëse kemi të gatshme kronikën, do thotë të shohim se çka ka deklaruar lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Ali Ahmeti, pas takimit i cili ndodhi, do thotë, me grupin e të pakënaqur apo grupin e zjarit. Një njërë që i kam pas ka 20 vite me radhë në proceset të rëndësishme për vendin, po me vitime pozitive dhe për rajonin, a zë nuk ka që e cënon sinitetin e Bashkimit Demokratik për Integrim, ose darje, përqarje, përplasja, të gjitha e u i kuatët të normalitetit dhe njërë të të vërë të gjithë paracitjeve së të vina. Në 15 të torë të kemë mbledhje të këshillit të përgjithshëm si organ më i lartë në mes të dy kongresit. Këshilli i përgjithshëm do zgjidh kryesi, do zgjidh këshilli mbikëqyrës, nuk ka pas zgjedhje. Nuk ka pas grupë zjarë. Dhe këto janë të natyrshme. Unë e kam thamë, një nga vlerë, matë në datë të Bashkimit Demokratik për Integrim, është debati, dialogu dhe jo qështje të mbesim kuluareve,
sepse këto çështje nuk mund t'i zgjedh rruga, po i zgjedh institucioni. Kështu që as zjarr, as flamë. Tu nuk e bën për demonstrim se u bën diçka. Kërkon bisedu bashkë me gjyqtarë. Dhe unë nuk kam qenë i vequar nga ta bashkëpunëtorë që i kam, po kemi qenë një. Ajo është punë institucioneve, është punë kryesisë, është punë debatit, debati asëherë nuk ka munguar, nuk ka munguar. Ajo i ka kërë. Thash në fillim, do të bisedohet, ekzekutivi të i parasisë raport kryesisë, do të diskutohet, do të dëgjohet, dhe do bëhen vlerësime. Doktor, ndëgjuam ajo që ka u tha, do thot, pas takimit, nuk ka zjarë, nuk ka përqarje, si reflektoj gjithë kjo trauma, ashtu ta quim përshka këse je i profesionit mjekut, gjithë kjo trauma është shkaktuar dhe në fund doli se nuk pa ta zgjë. Ishte ndonjë blef politik, apo si mund ta vlerësojmë këta? Shifni, edhe para kësaj që ndëgjuam, më thënë nga pala e paknaqur, me argumentet me cilat dilnin, që e qfaqnin paknaqësin e tyre për mes funksionimit të njeni një funksionarit zavendës kryeministrit të parë, lenë për shtypje spaku të masa të mendohet se bëhet fjalë jo për çështje globale, madhore, por bëhet fjalë për çështje individuale, në pakënaqësi individësh të 1, 2, 3 apo të them 4 personave. Kështu që vetë fakti dhe çfaqja deklarata e shkurtur mbas këtij takimi të zotit Aliameti, liderit të BDI-s, tregoi atë cilin edhe unë e thashë se siri prej nga e zjarë, se zjarë i kur merë hofë nuk ditë ndalet dhe bën dëmet më dha, por shqyqyr. Zjarë fikë si duhet jetë. Shqyqyr, po gjithë gjohë, madje nuk u la në fakt të flakroje zjarë. Kështu që është mirë që këtë kjo mbaroj këshu si që ndëgjuam këtu, dhe kujtoj se BDI-ja duhet të rikthehet programit të vetë politik, të filloje në mënyrë institucionale, po kuptohet edhe të zbaton, funksionoje demokracia mbrenda strukturave partijake. Fatkeqësisht, duhet të them fatkeqësisht, jo vetëm BDI-ja, por partit na jemi edhe themelues edhe si thonë, si di, po përdoret në si ylkat e demokracisë kemi qenë në aktu në Macedoni, që kemi fillu bashkë me zotin Ramadani, dhe jemi balafaquar me format të këtila të pakënaqësive dhe udheqjes institucionit madh politik vetëm mbi supet e një personi liderit. Lideri gjithsesi duhet ta ketë fjallën e fundit, por domosdo derit e fjallën e fundit duhet zbatohen gjitha institucionet kalohet në për gjitha institucionet partijake, që të forcohen strukturat partijake dhe të kenë funksionalitetin e vetë. Se ne, po që se përdorim demokracin si fjallë boshe, pa funksionalitetin e vetë, asgjë nga ajo demokracin nuk ka. Kështu që kjo dëshmoj se me gjithë atë brënda BDI-s ka forca, është edhe vetë lideri i cili pati menquri që në një formë shumë të them konstruktive ta zgjidhe këtë problem. Kujtoj se definitivisht me këtë shuhen gjitha dzizat, apo thashethonat, apo tentimet për ndoj zjarë në suazat të institucionit. Ajo, një gjatë duhet të djetë
në çdo strukturë politike, ata parti që janë pjesë të qeverisjes, pjesë të udhëheqësive, qofshin parlament, qofshin qeveri, do të kenë individ të cilët e marrin peshën, po që se janë pjesë të ati institucioni në rastin konkret të ekzekutivit, dhe ajtë len për shtypje se gjitha gjanat shkojnë për mes ati. Është e vërtet, gjitha gjërat si zavenc, ashtu si shkojnë për mes ministrit, ashtu shkojnë edhe për mes zavenc ministrave. Doj zavenc minister, në që se le për shtypje se aj është shumë aktiv, nuk duhet me ndohet se aj e përvecon atë aktivitet, por unë kujtoj se aj për mes formës së funksionimit i e për shtytje dhe nëzitje për të afirmu vetë partin me aktivitetin e vetë që dikush atë e kupton se marje të ingerencave. Po, Zotë Ramadhani, e patë e ndëgjumë, do të dhe deklaratën e realisht, a mund të vijet në një konstatim se grupi zjarët me gjitha të nuk paska qenë e bindur në ato qëndrimet e tyre dhe me gjitha të lëshuan pej vetëm pas takimit të dytë, ashtu të quaj? Jo, unë kam përshtypjen se një kohë gjatë kom pas komunikim me edhe me udhëheqës edhe me antarësit, BDI-së. Kam përshtypjen si kur Ali Ahmeti pak i ka lasdru. Këtë me mbështes me fakte, sepse duke me nduar se jalon përgjërsin liderit, jalon përgjërsin, edhe në praktë zgjedhjes, kemi qenë janë në koalicion zgjedhje, kam dëgju disa aktivistë ku ju kam thanë, dili pak në teren, punoni, jo, apë s'kemi shka me dalë, vjenë Aliju si kombajnë edhe i kryin këtë punë, kalon Aliju. Mirë po, vitet po kalojnë dhe nuk mundet, njeriu është qenje e cila nuk mundet me mbri gjithkund. Dhe për faktin se shumë pun janë lënë liderit partisë, ndonjëherë pra na kanë dalë raste në të cilat s'ka arrit lideri me sanu bile dhe me ko në një problem. Na kujtohen disa probleme që kanë ndodhë, jo Kumanov, jo kemi probleme në fundit në Araqine, kështu me radhë. Duhet gjithë një pra duhet të angazhohen, ne i thoni më atëherë me Iliri Edin, doktori, aktivistët e terenit. Më thonë, çdo herë duhet nga kryesia qendrore, me që është përfaqësimi edhe territorial në një mënyrë, të mbulohen pra degët, të mbulohen udhëheqësit lokal, qofshin të komunave apo të degëve, që në një mënyrë pra sepse... Zotë Ramadhani, këtë problem nuk e kishim lokal, nuk ishte vetëm se reagoj dega e Qairit si bastion më i fuqishëm i BDI-së. Kishte atë, do në thotë aty, edhe Musa Gjaferi ishte nga Korçova, ishte Nevzat Bejta nga Gostivari, do të thotë si kishte lokal, po e kam fjallën se, shikoni, vjen këtu, unë e kam thonë në një medium tjetër dhe këtu po e mbaroj. Vjen në ndeshje, vjen në ndeshje funksionar, të cilët kalojnë në për cikle zgjedhore, në më thënë, e provojnë që ka do të thotë dikush me i votu, dhe kemi funksionar të emëruar të cilët nuk kalojnë cikle zgjedhore. Dhe frimin e qytetarit, se si a i frimon, qëfar nevoja ka të përdiqme, qëfar funksionari i emëruar nuk mundet me prek, nuk i funksionon sa duhet ai sens. Po dhe ka dhe një problem, përshka këta angazhimeve që i ka në institucion, sepse me gjitha të ekzekutivi ka dinamik, një tempo të punës që edhe me dash nuk mundesh me arrit pra që të jesh në kontakt të knatëshëm me votusisht ose me qytetarit. Po, për cilës të nevojave të votusit, aktivistëve të zakonshëm, zakonisht pra janë
deputetët dhe udhëheqësit lokal të degëve të ndryshme. Dhe kështu me radhë. Bëhet fjalë për një parti e cila është parti relativisht e madhe, parti e shtrirë pra mjaft në suaza pra të asaj që është territor ku mbulohet pra me parti politike shqiptare. Pra të gjitha këto janë momente për të cilat bile ne ndoshta e teprojmë pak se sa të kudo vetë partia kur i ka organet e veta dhe i debaton të gjitha këto, por ne e morëm të drejtën si njerës të cilët kemi kalu në për struktura partijake dhe gjithë një dikush e ka pas barën pak më të rëndë pra që të mbaj terenin dhe dikush e ka pas barën më të rëndë pra që të udhëheqë institucion, të udhëheqë qeveri, po mendoj ministri e kështu me radhë që... Po duhet të komunikohet dhe duhet gjithë një pra kontaktit të mbahet me bazën, sepse me gjitha te bazat të jep edhe fuqi politike, edhe fuqi institucionale, që të jesh më efikas edhe në ekzekutim. Zotri Sherifi, a të qëndron kjo teze, zotri Ramadani, që me gjitha të qështjet... Këto qështje, ose këto pak nacikë ka mujtë që ndoshta ti shuan disi, ose ti heshtin funksionarat lokal, kore dim se kemi nën kryetarë të subjektit aty i cili ka ngritë zërin, do thotë zotri me gjiti e kështu me rabë. Po, edhe para prakesht e përmenda që dikush është dash këtë loj iniciative me marë. Si e kanë trajtu tash grupit zjarit, grupit paknaqëve, realisht pajtuam në disa pika të zotit Ramadanit, BDI-ja filloj në izolim total të mbrenshëm. Strukturat në nivel lokal nuk kanë funksionu. Edhe është dashë që dikush është herë e dytë që paracitën këta. Mendoj që me 15 tetor edhe Zotja Meti që e potencoj që do të ketë mbledhje këshilli për gjithë shumë i partisë, do të caktohen organet këshillin bikqyrës. Mendoj që sa do pak ka dhonë fryt ajta kem 3-4 orës që ka ndodhë dhe se me 15 tetor, mendoj që disa pikat të këti grupit zjarit do të implementohen edhe në praktik, po unë nuk besoj që diçka mund të preket në atë pikën e parë që e ka dhënë si propozim grupit zjarit. Themelimi, rithemelimi ose rikonfigurimi organeve të mbrëmshme të partisë është imperativ i kohës për Bashkimin Demokratik për Integrim. Nëse me 15 tetor këta nuk fillojnë të arrimarin vetën, do tjetë vështirë, mirë po atë që e potencohë dhe maherët, nuk do të me fillu nga lartë, po do të me fillu nga poshtë, Bashkimi Demokratik për Integrim. Ka nevoj për shkarkime, ka nevoj për emrime të reja, ka nevoj për një frymë, pak më ndryshe, se sa kjo, veçanërisht flasim për këtë dekadën e dytë që e ka kaplu në pushtet Bashkimi Demokratik për Integrim, nuk flas për dekadën e parë, po dekadën e dytë, veçanërisht në shumë cikle zgjedhore ke vetëm rëmje të trupit votus. Kjo vjen si rezultat, nuk duhet potencoj emra, se me gjithatë sa do pak figurativisht dikan e njët, me dikan edhe ma herët, tash kote e fundit edhe me disa pre këtyne. Mirë po, këta kanë pas pozicionen në Bashkimin Demokratik për Integrim. Po edhe në ekzekutiv. Kur thamë funksione, nuk shkoj... Ato disa janë në rafshin lokal që kanë pozicione, e kanë të meritume, po nuk do të thotë që subjekti të fragmentizohet tash. Në këtë fazë, në këtë etapë të fragmentizohet. Bashkimi Demokratik për Integrim ka nevoj ndoshta edhe për kongres të jashtëzakonshëm partisë. Me përjashtim të kongresit tematik që e patë, si duket nga ty, nuk kanë rjedh punët mirë mbrenda përmenda organeve të partisë. Edhe mendoj që me 15 tetor, Zotja Meti sot ka tentu me ullat paknacin, unë mendoj se derisa të zgjidhen këto organet, edhe eventualisht ketë shkarkime, unë nuk mendoj se do të ketë qetësim mbrenda Bashkimit Demokratik. A hoqi dorë grupi zjarit nga kërkesat e tyre, apo... Jo, në bas të deklaratave, ata nuk kanë pas... Ndo një
qëllim apo synim ndarjen e Bashkimit Demokratik për Integrim, sikur që e jepnin disa opinionistë ose opinionistë. Në kërkesat e tyre nuk ka qenë ndarja, kurse si ato kanë kërkuar. Një kërkesë ata sot e kanë arrit në fakt. Një kërkesë e kanë arrit, debatin e kanë kthyer parlament, debatin e kanë kthyer në parti. Jo të formohet kryesia qendrore. Kryesia qendrore, kryesia qendrore, kryesia qendrore nuk themelohet tash për hatër dikujna. Kryesia duhet më konsultu dekt, duhet më konsultu në dekt. Ku ka pak natësia e këshillin mbikëqyrës, do të mi analizu, do të mi strukturu probleme. Unë mendoj që Bashkimi Demokratik për Integrim ka probleme serioze të mbrenshme organizative në parti. Në që se ka mundësi vetëm ta një shtesë këtu për ta përmbyllë ndoshta këtë diskutim lidhje me këtë dukuri në suazët partisë, por që se nesër, mbas nesër, që është edhe arsyshme gazetarët parashtrojnë pyetje edhe palës tjetër që ka marrë pjesë në veç deklaratës zotit Ali Ahmeti, po që se deklaratat e tyre të grupit të pakënaqur apo të ashtu quajtur të zjarit do të jenë konform deklaratës kryetarit aktual, atëre çështja duhet llogaritet si e mbyllur dhe me siguri do të gjendet zgjidhje ku të gjitha palët do jenë të kënaqur. Po që se dilet do njëri prej tyre del me dhe një konstatim që është jashtë asaj që ndëgjuam sonte, atëherë me siguri problemi në mund të, në të eskaloj apo të vazhdoje. Sa do të kenë forcë diçka të bëjnë këtë drejtim, nuk e di, por unë nuk besoj se dikush do të ketë mundësi me që qëndruan krah për krah kësaj deklarate, se do të kenë ata do një deklarat që do të jetë në kundërshtim me atë që ndëgjuam sonte. Po, Zotë Ramadani, keni qenë pjesë një subjekti të fuqishëm politikë, këto insistime ose këto paknatësit e cilat dalin nga individ të caktuar, realisht atë dëmtojnë subjektin politikë apo e fuqizojnë në rrëthanat të tila si që jemi tani? Ka pas rase që edhe kanë dëmtu subjektin, se ka pas rase që kanë ndodhe dhe ndarje, përqarje e vrenda partijës. Mirë, por në këtë rast, unë nuk po shof asnjë element, asnjë diçka indikative të këta, të ashtë quajtur grupi i zjarit, se janë të përcaktuar për ta përqa partin, ose për të marë liderizëm në një fraksion e kështu me radhë. Unë po e shof se sa i përket liderit të partis, ata, edhe ata e dinë se është i pa kontestushëm. Mirë po, pak nërësit që i kanë, ndo njëherë, kur shprejnë kështu në këtë mënyrë, besoj që dhe qëfar do partije që kushë disat që edhe të funksionon mirë, mirë është ko pas kohë pak të shkundet. Shkunden strukturat pak, vinë në vete, sepse du të kemi për asysh, ne bëjmë fjallë sonte dhe ndoshtë pak zgjatëm me këtë analizë, po kemi të bëjmë me partije cila që 20 vjetë është pjesë e pushtetit. Pushtetit është lakmus. Ka raste kur një pjesë e funksionarve i ka plan komoditetit. Dikë tjetër qështjet të cilat janë lukrative. Ka, në më thënë, gjitha këto janë edhe kështu kur ko pas ko e bëhet një shkundje, një dridhje, të cilën pra me gjitha te e din opinioni se lideri Ali Ahmeti din të gjenë formulën më të mirë, pra që ti heshtë, mirë po me gjitha te ndodh një trazim në strukturat e partisë. Po edhe ata të cilët emërtohen si emra në këtë rasë së pojim, me gjitha te pak i kthehen vetë vetës, do thonë, kjo që po ndodh valë mos kam gabuar edhe unë dikund, ndoshta kjo nuk është rastësisht. Po e qëndrushme është ajo logari dhënja të cilit e kërkuan edhe vetë. Po ajo është se logari dhënja ka mungu se nuk ka funksionu kryesia qëndrore. Ne mbaj mend
pasi janë emëruar nga lideri, atëherë pse lideri nuk ka kërkuar llogaridhënien? Po aty ndoshta dhe këta reagojnë në këtë, sepse lideri nuk kërkon llogaridhënie, po ndoshta... Atëherë po vim në konstatim që kjo letër e cila u drejtua pikërisht liderit Ali Ahmeti. Deri në fund ne nuk jemi brenda për brenda partisë, prandaj edhe nuk shikoj. Ne bëjmë analizë. Ka momente për të cilat themi nga jashtë ne që i shohim, edhe tha dikush e dëgjova, me të vërtetë kjo strukture ministrave të BDI-s është performojnë mirë. Nuk mund të thuhet se nuk kanë qenë në krye të detyrës. Si në aspektin e reflektimit ndërkombëtar, si në aspektin e reflektimit ndaj atyre të cilët janë opozitë Maqedonase që janë me diskurs antishqiptar. Më thënë, të gjitha këto momente këtu unë kam përshtypjen sikur ka munguar komunikimi me strukturat në bazë dhe ky revolt, sepse duke i parë emrat që reagojnë, nuk bëhet fjalë për personalitete të cilët nuk kanë pas funksione dhe nuk kanë funksione. Bile mund të ndihen edhe të ngim me funksione institucionale. Po, nështa, seriosisht ose sincerisht, janë të themi të brengosur që në disa segmente duhet të intervenon kryetari partisë ose ajo kryesi e ngushtë e cila do formohet. Profesor, realisht nëse shohim performansën e këtyre ministrave të BDI-s, a mund të konstatojmë që kanë kryer detyrën e tyre vizavi kërkesave të cilat kanë dalë dhe prishmëritë të cilat kanë qenë nga qytetarët dhe nga vendi? Një pjesë e ministrave nuk duhet të shkoj tash me emra. Jo, po, në përgjithësi. Një pjesë në përgjithësi mirë. Mirë kanë performu, po në krahasim me dekadën e parë, tash unë qëndrojnë ato, ministrat kanë qenë pak më të përgjithshëm. Edhe gjithmonë ministrat kanë korë fitore nga bazat ku vinë. Tash kemi pak një reflektim krejtësisht tjetër. Si pasoj, si vjedhoj e humbjes kontaktit të edhe ministrave, edhe deputetve me bazën e tyne. Kjo shihet. Tu, unë pajtohem humbja në Tetovë dhe në Kostivarë. Në Tetovë shumë shpejt, zotë Ramadani, mrena 8 mund dhe 2 humbje. Është një indikator që duhet dikush të shkundet. Indikator është e indikator. Në Tetovë e ke zamen sekretarin e partisë prej Tetovë, mrena 8 mujve 2 herë, faktikisht BDI-ja në Tetovë mrena 8-9 mujve 2 herë ka humbë. Kjo është e vërtet, mirë po është për të abitur, se këto gjëra nuk vehen në rendite. Ajo është ajo, qështje ideore nuk vehen. Pikërisht ndoshta kë grupi pak nashur, mos t'i themi grupi zjarit, se sot Zotja Meti ta ka përfundu, nuk ka pas asë zjarë asë dhe. Po grupi pak nashur, këtë nuk duhet me pas si relevancë mrenda për mrenda subjektit politik, po si admirim që e dojnë subjektin politik me performu mas mire. Për shkak se, nuk është ai rejting unë e flasë me plët kompetencë flasë prej nga ve, të tovë edhe një pjesë gostivari që e një mirë, besoni që asë 2-3% e strukturave të zyrtarve të pushtetit lokale dhe pushtetit qëndror nuk ke pas të angazhumë në fushatën zgjedhore gjatë këshillit për komunën e Tetovës që unë bajtëm. Nuk është rastishme, për 8-9 muaj, dyher i humbë zgjedhet në Tetovë. Njët i ke humbë në Gosivar. Në Gosivar u shfrytëzu, them kushtimisht, atomi i fundit, edhe lideri vetë i partijës, Zotja Meti, ka qenë, më interesum ka qenë në Gosivar, flasim realen, me gjitha strukturat të nivellit lokal, të nivellit qëndror, për të bënë e vzatë betën kryetarë të komunës Gosivarit, por nuk arriti. Mirë, pa tje patë përgjithsi, ku në vzatë beta veç më u tërhoqë. Ja, përgjithsi, kur dalim, dgarojmë, përgjithsia është e subjektit, nuk është e individit. Se nuk ka dali pavarur, po ka dali në mund subjektit. Ka pësu humbje subjektit, nuk ka pësu humbje Zoti Ramadani Shembull. Ka pësu Bashkimi Demokratik për Integrim. Nuk mundet, ne them unë këm humbë në të topë. Unë e këm përpasu partin tim, subjektin tim.
edhe kum hum bune. Këtu nuk duhet ta marrë përgjegjësinë askush, as për Tetov, as për Gosivar. Lideri duhet ta marrë. Se lideri I ka caktuar. Sipas jush duhet shkarkohet lideri? Jo. Lideri duhet të jetë pak më fragjil në këto punë, për shkak se nuk duhet të lihet përgjegjësia në individit, nëse me 15 tetor caktohen këto organet, e kemi një rikonfigurim të mbrendshëm të BDI-s. Nëse kjo nuk ndodh, mund të jenë shkuar me vetëm letër, sërish mos funksionojnë, po kjo do të reflektojë pas 6 muajve apo pas një viti, kur në mashtrim do të kemi zgjedhje të parakoshme. E njëjta situatë, nëse nuk reflekton, të njëjtën situatë Bashkimi Demokratik për Integrim, me përgjegjësi të madhe ja them këtu sot, të njëjtën situatë të votave do ta ketë edhe në Tetov, edhe në Gostivar. Doktor, Po, desha unë këtu, po, desha të shtoj diçka, këto gjërat qëndrojnë gjithsesi, por nga funksionimi global I BDI-s në institucionet e shtetit, shumë të pakënaqur nga këndë vështrimi I tyre, janë qarqet politike makedonase, individ nga akademia e shkencave dhe ateve të Makedonisë, intelektual të pavarur, cilët si të them vjelin zjarë ata pikërisht kundra punës ministrit të punëve të jashtme zëti Bujarit Osmanit kundra Grubit kundra Kreshnik Bekteshit cilin Bram pjesërisht e pash ishe shumë në nivel në klan televizion dhe Fatmir Besimi cili ka pas Fatmir Besimi gjithsesi do më thënë Ata kanë një, si të them, një averzion, por averzion jo për cualitetin e punës të tyre në institucion, po nga këndë vështrimi I komplekseve që kanë ata të superioritetin ndaj strukturave udhëheqëse politike shqiptare. Kështu që ata, kjo pakënaqësi gjithnjë është shpreh përmes rrjeteve sociale, përmes mediumeve elektronike kështu me radhë, Unë deri tash nuk kam dëgju nga qarqe tjera përveç opozitës që në mënyrë globale pa do një argument dhe më thënë taksativ të thuat këtu nga kanë vështrimi ideor. Ajo është dhe më thënë shmangje nga veprimi politik në trafti të ideve politike që kanë të bëjnë me interesat kombëtare shumë ratë. Gjërat të tila kur janë gjithsesi duhet të venë rendite, jo vetëm brënda strukturëve të partijës, por edhe më gjërë, edhe nga intelektual, edhe nga strukturat që funksionojnë në suazat të ashtu të them tash të veçantë të shoqërisë shqiptare këtu në Maqedoni. Kështu që, por, edhe këtë desha të them, në munges të konsolidimit të opozitës shqiptare. Opozita shqiptare pati mundësi kur ra vëmëroja, kur po thuaj se më duket se bashkërisht ishin ma shumë me deputet se vetë bëdhia, pati shansë atere, unë e bële në disa emisione apelojsha publikisht që të bëhat një konsolidim që spaku të vetë një baraspesh që mos të fitoj komocion të veprimit sunduës politik, cilë edhe qoftë parti politike që funksionon në bas të parimeve demokratike në shëqëri. Kështu që mungesa e këtyre strukturave... Këtë role pas ka marrë grupi I zjarit. Ata desha ta përfundoj me ata. Pikrish kjo. Fërënderit. Ta kuptoha po e... Po, po, e vërte. Zëtë Ramadani, atë të cilin e tha profesori Sherifi, realisht e tani si duken ato insistimet ose ma mirë ta quj tendencat që ndoshta mund të kemi edhe zgjedhje të parakoshme të rëmjit të qeverisë, si duken ato u shujtën tash për shkak se u treguan që deputetet e Bashkimit Demokratik për Integrim janë të një zëri, do thotë që të vazhdojë puna e kësaj qeverisë. Prisni do thotë një stabilitet tani kur na presin ndryshimet kushtetuese e kështu me radhë dhe mendoni që vendi nuk ka hapësirë. Jam thelli bindur se ky grup që po Bile këti grupit ju shtu edhe një deputet. Ky grup në asë një mënyrë nuk I shkon mendja këti grupit të dëmtoj partijin, ose BDI, ose Ali Ahmetin dhe ke fundit si lider. Por
sigurisht se kanë marrë detyrë, pra atë që folëm dhe i tani, pra të trazojnë pak partinë kuptimin e funksionimit të strukturave partijake, organeve partijake, që në një mënyrë, pra, edhe vetë lideri i partisë, kur komunikon dhe mban mbledhje të rregullta me kryesinë, sepse kryesia megjithatë është pjesa më ekzekutive e partisë. Më shpejt mlidhet, më shpejt pra merr vendime e kështu me radhë, sepse nuk mund të merren vendime duke mbledhur këshillin si ishte këshillin e përgjithshëm. Këshillin e përgjithshëm sa atje mbi 100. Kurse kryesia qendrore, me gjithë atje është operative, është ekzekutive, sepse ngjarje ndodhin ditë për ditë, dhe çdo ditë duhet meren vendimet ndryshme, qoftë në aspektin kadrovik, se nuk janë kuadrove të ministrat. Aspekti kadrovik, sidomos i BDI-s, futet thell në sistem dhe në institucione, për të cilat pra gjithnjë duhet pra në një mënyrë të veprohet shpejt e mirë. Po, të dalim, do thotë, edhe tek roli opozitës shqiptare, mirë, po para se dalim atje, kishim paraprakisht para dy dite, ku nën kryetari Aliancës për Shqiptarët, zonja Bujare Abasi, deklaroi që shkusin, do thotë, të gjithë aktivitetin e tyre në ekzekutivin e qytetit të Shkupit, dhe do të analizojmë edhe rolin e opozitës shqiptare, do thotë Alianca dhe Lëvizja Besa, se si do tjetë roli i tyre në këto momente. Propozojnë nga rezhja që ta ndëgjojmë deklaratën e zonjës Bujare Abasi, që të kthehemi më pas dhe të analizojmë rolin e këtyre dy subjekteve më pas. Ju e dini se ne kemi qëndruar prapa zonjës Arsovska, para fushatës, dhe programi që ka qeni përpoluar faktikisht ka përmbajtur edhe pjesë ka programi jonë si premtim dhe qytetarëve. Kjo nënkupton se pas marjes së pushtetit, gjithës pas fitores në qytetin e Shkupit e zonjës Arsovska, atëherë ato projekte duheshte të shtyhen. Me vendosjen e dy drejtorëve në dy ndërmarjet publike, në parqet dhe gjelbrimet dhe rrugët dhe rrugicat, nga të partisë të tjetër, faktikisht asaj që të sot e kemi në qeveri, e cila kanë dëshmuar për mënyrën se si veprojnë gjithë këto 20 vite, atëherë ajo faktikisht ka dërguar një porosi se marveshja jonë është shkelur ajo marveshja që ka qenë fillim për fshatë. Se ne nuk kemi asë një drejtori dhe nuk kemi asë një pozit në qytetin e Shkupit, përveç asaj se unë dhe të mbetëm si këshiltare nga radhët e Aliancës për Shqiptarë. Po, pra, profesor, e ndëgjuam nën kryetare në Aliancës për Shqiptarët, një heret ishte edhe nën kryetare e qytetit të Shkupit, ku potencohet se asë një funksion veçmon nuk gëzoj në pushtetin e qytetit të Shkupit. Qëka nënkupton kjo tani për opozitën shqiptare? Dhe sa opozita shqiptare ka pas mundësi që të shfrytizoj këto paknatësi të këto grupet të Bashkimit Demokratik për Integrim? Qëto është, nuk mund të themë, idelike e njajtë është, edhe këto kanë problemet në brendshme si subjekt politik. Edhe këtu po thuni ka grup të zjarit. I vëndash, nuk mund të themi ka grup zjarit, po segmenti organizativ në parti... Qalom disi. Jo që është në loj, po është jashtë loja. Se me qenë loj është pak më ndryshe. Këtu është ai dinamizmi i ati kongresit, themi, që unë bajtë edhe që nuk patë reflektim sa dohtë. Nuk shkotë me koalicione parciale. E ke ndimu edhe ka fitu. Realisht, botërish di që Alianca për Shqiptarët e ka ndimu zonjën Daniela Arsovska që të bëhet kryetare Shkupit, se pa votat e Shqiptarëve ajo si zhmo. Realisht tash, si do e arsjetojnë në kryesi qëndrore të partijës këtë mos funksionim të koalicionit në qytetin e Shkupit. Edhe aty nuk funksionojnë gjërat mrena përmen në subjektit. Gjithë shka është si rjedoj e punës organizative mrenda për mrenda subjektit. Kushe merë përgjësin e dështimit koalicionit është? A i pari që ke kryetara, për kjo tash që është ushtruz dhe tyre? E mori përgjësin, veç mos Sela. Sela. Po, para se ta merë... Edhe përgjëmjet edhe për gjitha, si duke ti... Para se ta merë përgjësin zoti Sela, ish kryetari, zoti Taravari,
tha duhet prishet koalicioni. Hatërmbetje mes dy palëve ka pas. Pse të deklarohet para kryetarit të partisë? Atë e kanë dhënë edhe mediumet edhe krejt. Mirë po shtrohet pyetja, si ndjehen tash këto që nuk i kanë funksionet, a e ke ndihmu në procesin zgjedhore, e ke ndihmu krejt? Po. Mendoj që plasi Aleancë për Shqiptarët ka probleme, ju them, me sinceritetin më të madh, me përgjësinë më të madhe, ka problemet mbrenshme organizative mjaft ndoja. Me largimin e Selës, mendoni që do të vinë tani disi... Ato, realisht flasim, shumë punë ju duhen për ta rikthy atë 8.000 voçin, 9.000 voçin që e kam pasë. Vetë, flasë për në që e patën 6.000 dërin 8.000 vota që e patën 8 topë, që zgjedhjet e fundit për këshill komunal ka dalë shumë dot. Mendoj që edhe këta mrenda për mrenda, si Aleancë për Shqiptarët, ju duhet një rikonfigurim i mbrëmshëm. Profesor, mendoni kanë çaluar vetëm strukturat në Tetov apo vetëm te njësia e 6, për shkak se aty megjithatë Taravari ishte. Unë tham në nivel të përgjithshëm. Nuk duhet të përgjithësoj këto, për shkak se Shkupi veç është më. Jo, pasi potencove 6.000 deri në 8.000 votat e Tetovës, prandaj u thirrën. Në Tetov e pastaj mbet me 670 vota. Nga 6.000 mbi 6.700 pak, edhe mbet me 667 vota. Këtu është problem serios që ata do t'i qasin punës organizative në subjektin e vetë politik, t'i qasin me seriositetin matë. Po, doktor? Unë këtë rastin e Shkupit të shohën nga një kanë vështrim tjetër. Këtu të gjitha problemet dalin nga funksionimi i strukturave mbrenda qytetit, këshiltarët në njën, prefekte, gjithësisht, Daniela dhe në anën tjetër. Daniela pati ato, të them tashi aftësi, apo që ka janë dinakri, që edhe me partin, që edhe pse doli si kandidate pavarur në bështet nga vëmëroja kryesisht, arriti me votën e këshiltarëve shqiptar të them të instalohet në kryet e komunës, dhe me njerë pas asaj e faktikisht filloj pa konsultime dhe veprime, shkarkim të drejtorëve, shkarkim, është unë se ne mora vesh dorheqe kishe dhe në zonjë? Dorheqe ka dhe në. Dhe më thanë, është krejtë në regullë, ajo ka pa se vetëm si figur të funksionoje, pa do një korelacion të mirëfilt në brenda... Paknacija ishte e tyre përshkak se dy drejtorët të cilët u emruan nga Daniel Arsovka ishte nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Po, në regullë, po, edhe ajo që ndronë, por, shifni, kjo është ajo që unë edhe për para këmë thanë, kur bëhet fjalë për një interes kombëtar të funksionimit të një strukture komune e Shkupit në tërgjithësi si qytet. Tashi, ka shqiptar, është prej një partije tjetër, do njëhere duhet edhe të bëhat një marveshje, ndashse është partijës tjetër, letë funksionoj. Po që se ata tregojnë interes dhe aftësi për qenë udheqës të mirëfill dhe nuk bëjnë dalime në emrime, në tashi gjithnije, edhe kjo së është në regull, po emrimet kryesif janë partijake, që së është në regull, dhe më tha, nuk ka vlera që caktojnë filani, ja, dikush nuk do të tjetë pjeset dhe një strukture, institucioni politik, por ka aftësi edhe politike, edhe udheqse, edhe ati, pa marë parat menagjuse, pa marë parat së ti duhet kërkojsh, ne fillimisht, kur kemi qenë, kur atere funksionon të si që duhet përpëdëja, ne këshuban, të qëkonim teren, kërkonim njerës. Nuk pytnim a është antari partisë, apo së është venin. Sistimi im ka qenë si gazetar që sa marë shumë partit. Mirë po, si duket edhe kultura politike e qytetarit, të ashtë të them, individit shqiptar, nuk është në atë nivel të shikoje aspektin meritor të do një individit dhe jo të përcaktimit të ti politik. Kështu që për mua mbetet edhe enigëm si Daniela në qëfar formash ka erdi prej siri ku, si alien në fakt. Jo, pikërish ashtu, erdi në politik,
dhe kishe një deklarat kërë akuzonin se vëmëroja e ka mundësu të fitoje në Shkup, për kundër përgjigje ishte, ajo ka dhanë mundësi vëmëros tjetë pjese e Shkupit, kështu që janë gjëra që për nga kënd vështrimi i aftësive të asaj menaxhuese intelektuale, këtu nuk ka, nuk mund të ketë askush vëretje. Por nga kënd vështrimi ideor, ashtu të them, përcaktimit të animeve nga aspekti krye këput etnocentrik, ato janë çështje që pjesa dërmuese e udhëqësive të strukturave politike maqedonase janë edhe etnocentrike. Këto gjëra ne edhe në parti kemi cek atëherë kur funksiononte, por edhe unë shumë tema kam publiku në drejtëm të etnocentritetit, që në një shoqëri etnocentrike demokracia është afunksionale. Faktikisht nuk ka funksionim të demokracisë. Kështu që shoqëria përgjithësi në Maqedoni, qoftë ajo të ndajmë nga aspekti nacional maqedonase dhe shqiptare, nuk lirohen nga etnocentrizmat e tyre, nuk mund të ketë zhvillim të mirë fillt në shoqëni. Po, Zotë Ramadani, Alianca për Shqiptarët të DC e maskoi këtë dorëheqje të Abazit me atë se Alianca për Shqiptarët po tregon në vendosshmëri për ballë sfidave të cilat i ka. Në njërë anë potencuan që Alianca është larguar njëherë nga ekzekutivi, kur tentuan të anjëllosin me disa ministri jo atraktive, dhe nga anë atjetër tash, kur të prishet marveshja, realisht ato nuk mërzitin ashtu të atachuaj në atë gjargonin popullor për pozita dhe i lëshojnë ato, përshkak se marveshja ka qenë diçka krejt tjetër me Daniela Arsovska. Si e vlerësoni, ka qenë qëndrueshmëri e tyre, apo realisht Daniela Arsovska me emrimin e dy drejtorëve nga Bëdia, disi u atregoj derën për dalë jashtë? Po, mire përmende dhe dalje nga qeveria atëherë, kur kishin Ministrin e Shëndetësisë. Unë mendoj se Alianca nuk tregoj sens për rafinim në kuadrët të institucioneve. Ata sikur nuk e kanë dëgjuar një fjalë që duhet të kalaja merret nga brenda. Dhe këtë nuk e kanë vënë funksion asnjëherë. Dhe këtu është gabimi edhe pse Taravari e ka kuptuar vetë faktin se është kryetari i komunës Gostivari, çka do të thotë kur menaxhon me institucion edhe me institucione të tjera. Këtu në Shkup, çfarë ndodhi? Kjo Daniela Arsovska nuk ka përvojë politike, nuk ka takt politik, s'ka as bona fide politike, sepse erdhi si erdhi edhe e pavarur, dhe e përkrau vëmërot dhe pëmëneja që në një mënyre e kuptoj se do jetë kandidatja e pavaru ajo që do fitoj, me përkraj e kështu i ka ndohë, kemi pas rastin e Trifun Kostovskit. Në atë kohë unë kam qenë këshiltar për mardhënje në vretnike në kabinetin e Trifun Kostovskit. Një vit që ndroj, vetëm një vit, edhe kjo 7-8 muaj, sepse vëmëro DPMN-ja është parti e cila të hudhet në qafë. Edhe nuk mundesh tender të kalosh ty, edhe të thush se unë jam e pavarur, e mos futet vëmëroja me strukturat e veta duke u nisë prej kryetarit e kështu në rrë. Dhe u pase me vëmëro DPMN-en u prishën. Në nela dhe ajo në mënyrë shumë plastike, pa takt po e tha një dëvërtet se jenë përzija tje ku e tha dora në mjallit. Tësh, kjo mbetet e nikë për të cilën nuk po mundem, ndoshta më ndihmojnë kolegët këtu në këtë. Në qoftë se këta të aliancës kanë marë ndë një përshpëritje prej Mickovski, prej vëmërot dhe pëmënes, ne po e lëmë vetë, lene edhe ju,
vet. Atëherë kanë bënë një shërbim I cili megjithatë është I dëmshëm për ata. Edhe pse ata patën një situatë kur drejtorin e shkarkoi më një herë për shkak vllaut. Po, drejtorin e higjienës komunale. Mirë po, e bëni kështu atë ndrimin e bëni shumë me prepotencë, me duke mos përfill partnerin me manifestim të cilin un nuk e pranoj si sjellje të saj për vetë faktin se ajo me votat e shqiptarëve ka ardhur në atë vend. Edhe në Shkup pa votat shqiptarëve kryetar komune duhet ta kenë parasysh se asnjëherë ajo shumë shpejt e shkelmoi këtë punë. Edhe tani kjo që ndodhi këto ditë me emrimin e drejtorëve të ri këtu mbetet enigmë të cilën unë nuk e kuptoj. Dhe nuk mund t'i jepet definicion si duke. Po, jo, s'mund t'ja vlerësim se mund bëjnë në një gabim. Po, profesor, para se t'lidhemi, do të thotë me Skype, do t'a kemi edhe zëdhënësin e Levizës Besa, për të marrë një shpjegim realisht për atë tentativën ose iniciativën për interpellancë të cilën në një farë mënyrë njerë u hodhë në opinion se do të ngrej një interpellancë, më pastaj dollën dhe disi u tërhoqen nga jo iniciativë. Shkurtimisht do të kisha thënë, do të ishte nevojshme tani që të ngrijet një interpellancë e tilë, qoftë nga opozita, qoftë nga grupi I zjarit? Jo, po, është problem e mbrendshëm I bashkimit I kuadrit të BDI-s. Jo, nëse analizojmë martan grupin dhe punën e ti, do thot, a është nevojshme që tani të ngritet një interpellancë e tillë dhe si do ta vlerësoni këtë veprim nëse miret? Unë nuk besoj se do të miret, për shkak se ata sot janë tërhek. Dje e kishin plan, sot u tërhoqën, ndoshta I kanë analizu më mirë, mërënda kampusit ty në politik faktikisht, edhe janë tërhek. Unë ndaj mendimin që ata bile nuk është dashtë fare të prononcohen, për shkak se kjo I tangon partisë e cila është në ekzekutiv. Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe i takon nëse ka mos pajtime, duhet këtë edhe tek tabori Macedon, për të ardhrit e shkarkimi I zëvendës kryeministit, Zotit Gruve. Për të marrë një prononcim për këtë qështje në linje Skype, kemi zëdhënësin e Levizës Besa, Zotrin Faruk Avdiu. Faruk, nëse ndëgjohemi, përshëndetje edhe për ju. Po, së tim përshëndetje për ty dhe mesafirët e tuve. Falënderit. Faruk, realisht, a mund të na japësh një shpjegim se cili është versioni final I Levizës Besa vis-a-vis atyre kërkesave të quaj ashtu për një interpellancë eventuale ndaj zëvendës kryeministre të parë, zotri Artan Grubi? Pra, vetëm jemi dëshmitarë se sot vetëm u vërtetua se nuk ka pasur realisht grup të zjarit për kura bashkëmi demokratikë për integrim, dhe ne se Levizës Besa morëm qëndrim se kjo është problemin brendshëm I partimit demokratikë për integrim, dhe ne nuk kemi qëka të përzijemi në problemet kadrovike të tjetër politikë. Në qovë se duhet të ngritet në një interpellancë, atër është e tërë qeveria ajo e cila duhet të ngritet interpellancë, mos besimin dhe kësa qeveria. Dita e ditët dëshmojnë më shumë se këtë qeveri një ditë me parë duhet të largohet nga momentin dhe nga krizat që I kemi në vendin tonë, si kriza me energjin elektrike, si kriza me ekonomike dhe shumë krizat në të gjitha sektorët dhe sferat e në shëtërorë në vendin tonë. Dhe kjo është shëndrimi final e Besa, kjo ka qenë vetëm një qenje aktive bashkimi demokratik për integrim, për ta defokusuar opinionin nga problemet në të cilat më të përtejt e të angojnë qëtetarën, dhe për të krijuar një problem për të tjetër në cilat unë me ndoj dhe në të gjithë me të se realisht nuk existon. Dhe ata vite po hojnë, dhe një situatë hojnë vendosë të deri, dhe një situatë tjetër tjetër me të batë mbrenqëm dhe deri në fund se nuk kanë organet të fritur a partijake dhe se e mbrinët të një galiteri. Po, Zotri Avdiu, në kemi pak probleme në ndëgjim, nuk po ndëgjohemi pastër, mirë po do të shfryzoj mundësien edhe për një pytje. Realisht ishim duke diskutuar për rolin opozitës shqiptare, realisht sa opozita shqiptare ka shfryzuar këtë momentum të grupit të paknaqur, ashtu të quaj nga në radhët e BDI-s, sa ju keni qenë sy hapar ashtu për të shfryzuar gjdo mangësi dhe dopsi në subjektin më të fuqishëm shqiptar?
Po ja do të presim në 15 orën dhe dhe të që realisht nuk do të ketë ndryshim dhe nuk do të ketë në një risi, në një figure të re politike. Ta figura të është të quaj të grupë që zjarit janë një grupi cile kam pasur pushtetit të ndryshme, në qovë pushtetit lokale apo qendror, dhe i kemi parë se nuk kanë cilur në një ndryshim dhe një mirëqenje për qëtetarë për me këto. Dhe nuk plasim për figurat të reja, dhe vetëm presim po të dëshmo se kjo ka qenë vetëm një dhe i mbrenjtë a bashkimit dhe përkëtërim kinë se po bëjmë diqka. Zotri Avdiu, këto janë problemet e mbrenshme të BDI-s. Sa opozita ka ju si Lëvizje Besa, por edhe Alianca për Shqiptarët, edhe pse kishin ato telashet e mbrenshme partijake, ju si Lëvizje Besa, çka keni marrë konkretisht në këtë periudhë derisa ishin ato fashe thëmët për Lëvizjen e këtyre grupit të zjarit? Po, kemi pasur disa pronuncime për të gjitha Lëvizjet e Bashkimit Demokratik të Integrim, për të gjitha devijimet e qeverisë, për të gjitha momentet ku nuk ka po të funksionim, kemi ufruar zgjidhje. Mirë po, si që tim, kemi asur në vesh të shurë nga anë qeverisë dhe ata vazhdojnë në avazin të jetë. Pra, jemi ne të shqiptarë se po të situata ku në po krize qeveria hapë të atëti dhe biftek të shtrejnë, dërsta që qeverisë në do balafëqovët edhe me qështi egzistenciale, pra, për të mjetu. Pësa i përket asaj se Lëvizja Besa dhe Alianca saj e kanë shpërduar, kjo dhe dërmohet në zjetë në prepara koshme të cilat i prejtë të ndodhë, përse qeveria realisht në bëhet është të një kishtë e vdekur të para të fiktive e gjallë disi të te kalohën situatë. Dhe kjo e dëshmonë edhe më pe kredive dhe uhave të majme nga në ekzekutivit, vetëm e vetëm për të ekzekutuar argjime që i ka Po, Zotri Avdiu, të falënderit shumë për kohën të cilën e ndajtët dhe ishit pjesë e emisionit. Argumente, nëse keni ndonjë kundër reagim eventual nga mysafirët tanë rrëth qështje se organizimit mund të qëndroni në lidhje pastaj për të dematuar. Doktor, kishit për të thënë diçka? Po, kur bëhet fjalë për iniciativën interpelancë, duhet këtë parasysh një gjë që është shumë me rëndësi. Me cilat argumente duhet arsyetohet interpelanca. Po që se një institucion apo një struktur në suazat të partije politike apo të deputetve në një parlament nuk janë në gjendje në mënyrë taksative dhe bindëse të bindin spaku opinionin se filon fistekun dhe cilit ngritet interpelanca i ka bërë këto lëshime, gabime në pjesën ekzekutivit, jo të partis, se bëhet fjalë për interpelancë të qeveritare. Çështje të individit dhe cilit ngritet interpelanca në suaza partijake, po që se ka defekte, ato çështje zgjidhen në suaza të partis. Kështu që në këto raste duhet mendohet shumë mirë, sepse shumë herë interpelancat janë këthysi bumerang. Ndaj atyreve që kanë ngrit interpelancën, po që se në fund baron pa sukses dhe në mënyrë jo bindëse. Po që se ka argumente dhe dilet me interpelancë dhe forcat politike në parlament janë në favor të atyreve që ngritin interpelancën, atyre në fakt mund edhe të bëhet edhe interpelancë edhe ndaj qeverisë. Pala që ndoshta në bashkëpunim me struktura tjera bënë përpjekje në rastin konkret me VMR-n, bënë përpjekje për të rrëzuar qeverinë. Atëherë s'ka nevojë interpelancë të ndaj një ministri, por bëhet interpelancë komplet qeverisë. Edhe atje të renditen po ashtu në mënyrë taksative, gabimet, lëshimet e kshumerat e kshumerat. Kjo është ajo. Realisht e doli të në një farë mënyre një prononcim nga ushtruesi detyrës kryetari i Aliancës për Shqiptarët, zotri Arvend Taravali, se nuk përjashtohet mundësia që Alianca për Shqiptarët jetë pjesë e qeverisë. Mund të pritën ndryshimet të tila, si parashinit do thotë, si mund të analizohet këtë gjështë, qështje mund të largohet në një subjekt politik dhe të inkuadrohet Alianca, apo një qeverisë zgjeruar, apo si mund të ndodhë? Së pari du një kompliment tja për aktivistin që e lidhët. Ishte zëdhënës i Lëvizjes Besa, se e që është partijak dhe për partijin e vetë
mendon për sukses me tutje, kështu duhet flet. Nuk po I bëj lajka, po e them, kështu duhet flet. Po marë prasysht, ta shapajtohemi ne. Ne jemi me analizat ndryshe, por kështu duhet flet. Unë I admiroj ata të cilët pra suksesin edhe kur nuk është në korespondim me realitetin, po duhet kështu të flitet. Për tjaku, kështu duhet jetë. Asaj përket kësaj pyetjes tënde, unë nuk e di tash. A ka nevojë qeveria të shifet, shikoj, në qoftë se zoti Taravari ka pas për qëllim që do ta kishte menduar mirë dhe të bëhet pjesë e qeverisë për ta shpëtuar diskursin euroatlantik të kësaj qeverie. Dhe mos gabohet edhe një herë që të bësh pjesë atyre të cilët haptas I dalin me propozime për referendume, që të ndërpritet rrugtimi I Maqedonisë Veriut drejt antarësimit në BE, atëhere unë mendoj se është logikisht mire menduar. Më thënë që të bëhet pjesë asaj qeverie me gjitha mangësitë që përmenden, por kur është ajo pasqyra e madhe ose kur është diskursi në pyetje a me BE dhe SHBA apo me Rusie me të tjera, atëherë udhëheci shqiptar s'ka shka e mendon shumë, në më thonë duhet të renditet ose të radhitet këtu. Sepse kemi edhe një problem të cilin ne e ka opozita shqiptare. Duhet qemi pak më realista. Kjo opozit Macedonase, me Mickovskin me këtë levicës, apo Sijevin, shumë pak për I lerë mundësi opozitës shqiptare për të bërë alternativën. Si lenë, sepse njëherë është anti-shqiptare dhe nuk e më shefin këtë, dikush më pak e dikush më shumë, po nuk po thëmë se element anti-shqiptare nuk ka edhe në LSDM në strukturat. Mirë po të këta është e theksuar dhe shumë haptas opinionin, po e bëjnë mos besueshëm ndajtyre dhe opinionin shqiptar që përkra opozitën. Po, do me thënë, ku të radhitesh tash me Mickovskin edhe me këta Pasjevin, do me thënë, opozita shqiptare nuk e ka letë, pra të veproj, sepse partneri që eventualisht mund tjetë nesër nuk meriton pra të radhiten me ata. Sepse ata kanë diskursin krejtësisht gabueshëm ose kundër interesave edhe të shtetit, po edhe të shqiptarve, pa dilemë. Po, profesor, realisht në gjithë këtë kohë krizësh të cilët opinione dhe qytetarët janë të ngarkuar në thot me krizën sociale, ekonomike, të luftrave, kështu me radhë, gjitha këto trazira politike po në ndodhin tani në këtë moment. Si duke taj fenomeni po vazhdojnë në Maqedoninë se ma shumë po prodhojmë politikë se sa mund të hargjojmë. A ka qenë koha e duhur për gjithë këto ndryshime ose dridhje politike të quajmë? Këto janë duhet mi marë normale, pavarësisht krizës ekonomike, po unë deshtat potencion në lidhe me se I përket qështës eventualit të qeverisë zgjeruma apo zgjedeve të parakoshme, veç përhiv atë që e potencion zoti Ramadani, vetëm përhiv të rukëtimit europian të Maqedonisë, nëse vjetë sa do pak në pikpytje kjo qeveri, duhet shkot në qeverisë zgjerume. A dhe gjase 6 muj apo 8 muj, për shkak se na pret një problem në rukëtim e kemi edhe problemin mjatë madhë me Bulgarinë, ndryshimet kushtetuse janë. Unë mendoj që për hirë të rukëtimit europian, si gjithmonë shqiptarët kanë sakrifiku ma shumë se vetë Maqedonasit për këtë shtetë. Për rukëtimin që e ka monë nga vitet 90 e ka ndej, mendoj se një parti hinë mas 6 mujve delë, nuk është mirë mas 3 mujve delë, Mendoj që një qeveri e zgjerume me një stabilitet qëndrushmërie, mendoj që do tjetë edhe letësi
do të ketë lehtësira edhe për qytetarët e Maqedonisë në këtë kohë krize. Pikërisht kur jemi te koha e krizës, sot kishte një takim kryeministri Dimitar Kovacevski me liderin e opozitës maqedonase Kristian Mickovski, ku pas takimit të dy liderët dolën me prononcime. Propozojnë nga rregjia nëse i kemi deklaratat e dy liderëve të partive politike, respektivisht të kryeministrit dhe të liderit të opozitës. I treguam të gjitha aktivitetet të cilat i marim në kapacitetet prodhuese të EMV-s, informuam për energjinë elektrike në Oslo Me dhe në TEC Negotin dhe për të gjitha aktivitetet që ndërmiren në sigurimin e energjenseve. Biseduam për rëndësinë dhe nevojën që sa më shpejt të miratohen në Komisionin për Financë dhe Buxhet dhe në seanca plenare ligjet të cilat vetëm janë në procedurë, si ligji për huamarrjen nga Banka Evropiane për rindërtim dhe zhvillim. Propozojmë pozicion që do të siguroj resurse dukshëm shumë më të lira për TEC Negotin. Çmimi me të cilin ai resurs do të sillet në TEC Negotin do t'i negocion qeveria. Ky resurs do të jep energji elektrike që do të jetë të paktën 2 herë më ulët se sa ai që në këtë moment është në bursa. Propozimi ynë është që atë sasi të energjisë elektrike t'i japim ekonomisë për të siguruar mira vende pune për qytetarët tanë. Për shkak se kompanitë nuk kanë mundësi të paguajnë çmimet e energjisë elektrike që janë tani në bursa. Të gjitha ndërmarrjet publike, përfshi edhe ato shtetërore të cilat miren me veprimtari komunale dhe me ekonomizim të ujrave, të kalojnë nga tregu i lirë në treg të rregulluar, me çmim të cilin e paguajnë kompanitë që janë në treg të rregulluar. Po pra, zotëri Ramadani, ndëgjuam edhe dy deklaratat e dy protagonistëve kryesorë, ti quaj ashtu tek bloku politik Maqedonas për situatën e rreth situatës krizës me energjinë elektrike. Realisht e pam Mickovskin që shkoi në takim të kryeministri, duhet kemi kështu opozitë konstruktive në vazhdimësi, do thotë edhe tek ligjet të cilat kanë të bëjnë për ndryshimet kushtetuese, për skriningun e për fillimin e negociatave për Bashkimin Evropian e kështu me radhë. Po, këto takime jenë të mira, pra me liderin e opozitës, kur takohet kryeministri, ajo përshëndetet me njëherë edhe nga Bashkimi Evropian edhe nga Qytetet e Bashkuara të Amerikës, por mua ajo që më mbetet të them edhe këtu Mickovski e kishë përdori takimin. Këtu doli edhe një paraqitje para gazetarëve gati një orë në një mënyrë si kur u paracit një farshpëtimtari që në fakt nuk është. Sepse aja asë nuk e tregon burimin, asë nuk e tregon partnerët me cilët ka bisedu, dhe midis reshtave doli se me gjitha te gati do tjetin Gazpromit. Më thënë, Gazpromi, unë e pyta sot atë këshiltarin që është për energetikë, a ke informacion, mos është kjo punë e Orbanit, është e Budapestit. Se me gjitha te, në edhe njën këto takimet që në të mira, po si pas me e duështë të dalin bashkë në presë, në edhe në edhe kryeministri dhe lideri opozitës, që njëri me tjetrin të jenë të kujdesshëm në prononcimin e tyre para gazetarëve. Këtu Kjo dalje, që shpresojmë se ka gjithë në një mundësi, po në një resursë edhe. Po vetë takimi me gjitha të në fund mund t'jepet në otë pozitive. Po në vetë takimi. Profesor, përmendët gjithashtu se vizavi të gjitha këtyre krizave të cilat në presin, Maqedonia ka fillu procesin e skriningut dhe hapjen e atyre bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Mirë po, gjithdo eri kemi ato problemet disi të quaj me Bulgarien. Në një farë mënyre, tani në Bulgari veçmo sa përfunduan në zgjedhjet parlamentare, ku me gjitha të nuk pam një subjekt politik i cili ka shumicën, që ishte shumë e vështirë të sigurohet një gjëhet tilë, do duhet prapë 2-3 subjekte politike që ta themelojnë qeverisjen e re, do thot qeverin e re në Bulgari, ku partia e Bojko Borisovi doli si fitimtare. Si patë zgjedhjet në Bulgari? E para për sparjera sa ka mund të apërcjeli fushatën, çështja e Maqedonisë nuk është përmend, asë të bloku, asë të partia në pushtet, asë të opozita, çështja Maqedonisë nuk ka qenë gjatë fushatës e përmend të eqë në Bulgari. Mu më intereson si dhe silët faktori, si dhe silën partit politike shqiptare këtë rast. Në raport me zgjidhën
me ndryshimet kushtetuese mes Bullgarisë dhe Maqedonisë, faktikisht ndryshimet kushtetuese që duhet ndodhin këtu. Le të jetë ky modeli takimeve sikur sot këta që u takuan mes vetë. Pse mos mund taku edhe liderët politikë shqiptarë bashkë me bë në ardhëri të konkluzat e përbashkëta sa i përket ndryshimeve kushtetuese. Ne edhe zoti Ameti tha nuk ka problem, tha ky 20%, si nuk është problem. Nëse nuk ke relacionet mira me liderën e subjektit tjetër dhe me subjektet tjera politike, qaq përqindje sa kanë, është problem, se s'është problem. Por atë 20% që duhet hiqet nga referenca kushtetuese, duhet me pas unitet subjektet në brenda përmenda. A mund të presim të qeveri në Bullgari të formohet në basë në numrave? Si ishte edhe një parti tash, mos më ka për fjali se nuk më kujtohet për momentin, një parti me për që e kishte kalu pragun, faktikisht 6 deputet 7, në ata ishe plotësot përqindja e krimit të qeverisë. Ishte më duket një parti për drejta të njeriu, diçka. Pa, para se të kalojmë atje, që ka mundësi me partia e zotit Borisov me këtë partin për drejta të njeriu që ishte. Nuk mjafton. Nuk mjafton për shkak se 62 deputeti ka... Po, me gjithat, jep një shtytje të paktën një qeverit pa qëndrushme dërin pranverë, pas të pranverë shkot në zgjede të jashtëzakonshme. Po, propozoj të ndëgjojmë kronikën e kolegu ton Gazmen Kurtishi se realisht se si dolen rezultatet në Bullgari dhe çka mund të presim në këto minutat të cilat na kanë vetë. Partia Gerbe Bojko Borisovit ka fituar zgjedhjet e katërta parlamentare të Bullgarisë, të cilat janë mbajtur në më pak se 2 vite. Edhe këto zgjedhje nuk japin optimizëm për dekalimin e krizës, duke pasur parasysh se partia Borisovit e ka të vështirë të gjejë partner të koalicionit. Nga Gerb mbrëm nuk kanë komentuar rezultatin, përveç një statusi në Facebook të kryetarit Borisov, cili ka falendëruar votuesit për mbështetjen e dhënë, ndërsa gjatë ditës së votimit Borisov ka deklaruar se tema kryesore është lufta në Ukrainë, ndërsa pozicioni i Bullgarisë duhet të jetë BE dhe NATO. Sveta e vojna, jasno pozicionirane. Bota është në luftë dhe e pozicionuar qartë. Unë i kuptoj shumë kolegë të mi politikan që po ikin dhe fshihin, ikin nga tema, për në muajt në vijemaje do të jetë tema kryesore. E kemi thënë qartë se gjatë këti agresioni, gjatë kësaj lufte me një agresor të qartë Putinin, nuk kemi asgjë kundër popullit rus. Pas farsës së referendumeve, Bullgaria duhet të jetë shumë e qartë dhe sakt aty ku edhe vendit ndodhet në Bashkimin Evropian dhe NATO. Partia e kryeministit të deritanishëm Kiril Petkov doli e dyta nga kjo parti kanë pranuar humbjen dhe kanë bërë të qartë se nuk do të ketë koalicioni me partinë Gerb. Këtë herë ka politikanë të cilët e mbajnë fjalën, kanë kauz dhe do të luftojnë për popullin e Bullgarisë për të përmbushur premtimet. Jemi të bindur se realizimi zero korrupsion është mënyra vetme që bullgarët të bëhen më të pasur. Tani në radhë është Gerb që të formoj koalicion, të cileve populli ju dha mandat, ndërsa neve na lanë në opozit. Nje, jasno kazume që sme zagubili izborit. Ne qartë themi se i kemi humbur zgjedhjet. Këtu e tutje na pret një dimër i vështirë. Unë duat ju uroj Gerbit sukses në formimin e qeverisë, sepse suksesi tyre është sukses i të gjithë bullgarëve. E vetmja mënyrë për formimin e qeverisë është koalicionimi Gerb me partinë Vazhdojmë Ndryshimet dhe Bullgarinë Demokrate, ku të dyja refuzojnë një koalicionim të tillë. Nëse Bojko Borisov nuk arrin përsëri të formojë qeverinë, mandati i kalon Kiril Petkovit, nëse edhe ai dështon, mandatin e jep presidentit sipas bindjes së tij, por edhe në rast dështimi për herën e tretë, atëherë në muajin e vijim do të duhet të mbahen zgjedhjet e reja të parakoshme parlamentare në Bullgari. Për zgjedhjet e njëjta u realizua votime edhe në 7 vend votime të Maqedonisë së Veriut, ku prej 461 votave 127 ishin për partinë Gerb. Orime për Gerb nga Maqedonia dhe ish kryeministri Zoran Zaev, i cili në statusin e tij në Facebook i dëshiroi Bojko Borisovit bisedime të suksesshme për formimin e qeverisë së re, e cila do të sjellë stabilitet në Bullgari dhe rajon. Doktor, e pam zgjedhjet, i pam rezultatet, ndëgjuam do thot nga kronika, realisht çka mund të presim tani në Bullgari? Përkundra asaj që brenda 18 muajve u bën 4 zgjedhje në Bullgari, edhe pse pritshmëria ishe edhe nga Unioni Europian, po edhe ndoshta jo aq nga qytetarët e Bullgarisë, sepse dalja në zgjedhje ka qenë më e dobta deri tash nga të gjitha zgjedhjet e gjertanishme. Pra, edhe pse pritej se tash do të dilte një parti që paka shumë do të ishe strumullar për ta bë
një qeveri stabile në Bullgari, fatkeqësisht, them fatkeqësisht, gjithsesi edhe për vetë qytetarët e Bullgarisë, por edhe për Maqedoni, sepse Maqedonisë fare nuk I konvenon një Bullgari pa qeveri stabile, gjithsesi një Bullgari me zgjedhje çdo 5-6 muaj apo çdo 4-5 muaj. Kështu që fitoria e Gerbit, ashtu të them original, si që figuron në Bullgari, Bojko Borisovit, në fakt tregoj po ashtu një, si të them, një paqëndrueshmëri të elektoratit bulgar, cilët para 2-3 zgjedhjeve e dënuan dhe nuk fitoi fare, mendoj nuk ishe fitues në zgjedhje, këtë herë pati mundësi të fitoj, kështu që tashi Bojko Borisovi me 2-3 parti që po që se arin një farë konsenzus të bëjnë, a deklaratat e tyre janë kategorike se me Bojko Borisovi nuk do të ketë qeveri për x shkaqe, mbetet pezull formimi i qeverisë që nuk është interes i Maqedonisë në rrugtimin e vetë drejt Unionit Europian, edhe të zgjidhjeve të kontesteve me vetë Bullgarinë. Ta përmbylli, Unioni Europian gjithsesi do të përshëndet, do t'i përshëndete këto zgjedhje për një arsye tjetër. Këtu, me gjitha të, nuk u bë ajo cilën e pritnin qarqet pro-putiniane, të them. Edhepse në Bullgari thuhet pro-ruse, por ndikimit cilve gjithsesi ka edhe këtu në Maqedoni, por unë vetë them pro-putiniane, sepse brënda në Rusi gjithnije ma tepër ka lëvizje që nuk e janë kundra vetë Putinit, kështu që qarqet politike që ishin shumë ekstreme, partit politike, edhe ndaj Maqedonis, edhe ndaj politikës së përgjithshme bulgare, karshi Putinit, ato parti edhe pse figurojnë pak a shumë, por nuk arritën të fitojnë bindshëm në zgjedhje, kështu që kjo tregon dhe të them edhe këtë, mendimi i analistëve në Bullgari është se eventualisht një zgjidhje të koalicionit të partive të vogla, po që se do të ndimonte që të formohet një qeveri jo aq stabile, por ndoshta funksionale. Po, zotë Ramadani, mund të presim shkurtimisht një presion prej Bashkimit Evropian që të formohet një qeveri me gjithatë? Unë mendoj se edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian duhet të ndërhyjë në formimin e një qeverie stabile. Sipas meje do ishte më së miri, pra Partia Borisovit, Partia Petkovit dhe Partia Turqve Karadajit do bëshin një qeveri stabile, se në 204 deputet këto do t'i kalëshin 150 deputet, dhe me këte do t'i jepe një grusht të gjitha lëvizjeve dhe partive pro-ruse në kryese me Radevin presidentin dhe vizavi ose në raport me Maqedoninë e Veriut dhe ishte ma mirë sepse me këto tri parti pra disa qështje do të letësoheshin për ecjen e Maqedoninës Veriut drejt integrimit e Europia. Profesor, po përmbylli me ju, po të nëcuat pak më parë, do të thotë në bisedë dhe si për që faktori ndërkombëtar me gjitha dhe do të ndikon që të formohet një qeveri me frim pro-evropiane. Unë mendoj edhe ndaj mendimin se nuk ka qenë e rastësishme fitorja e zotit Borisov në këto zgjedhje. Po. Vetëm një gjë, po që se më lejoni, sa ju për këtë faktori ndërkombëtar në Unionin Evropian, për mbrenda nuk ka aqë shumë forcë, se po të kishë qenë ashtu, do të pengoj fitoria e partisë ekstreme në Itali apo në Suedi. Kështu që unë nuk kam shpresa se faktori ndërkombëtar do të jetë kyç në formimin. Është mendimi im, gjithsesi. Unë ndaj mendimi që në mënyrë permanente atë për shkak ndjekjes nga në zotit Borisov rrugtimin evropian të Bullgarisë në pjesë e NATO-s, gjitha këto anti-Rusi, anti-Putin, mendoj që lehtësira do t'i vinë nga Bashkimi Evropian për ta konstruu qeverin
Po. Bukuria. Profesor Shërifi, të falënderit shumë që gjetët kohë ishit pjesë e argumentit. Doktor Luma, të falënderit shumë, kënaqësi që u kisha në studio. Shpresoj që të vazhdon këj komunikim të cilin e kemi me ju dhe me shumë analistë të tjerë. Zotë Ramadani, gjithashtu kënaqësi që u kisha në studio. Bashkëbiseduam për këto temat të cilat me gjithatë e kam preokupuar opinionin. Ndërsa ju e shikues të nderuar, ju kërkoj falje fillimisht pse kemi hyrë në minutat e edicionit të lajmeve, por emisioni Argument do të vazhdon në të martën e arshme, do thot me temat të tjera dhe me mysafir të tjerë për të analizuar temat tjera dhe aktualitetet tjera politike. Deri atëherë, mirë mbeshit.